Autoritetet më të larta të vendit kritikuan misionin e Bashkimit Evropian për policinë e drejtësinë për mënyrën e veprimit gjatë hetimeve në Ministrinë e Transportit dhe Telekomunikacionit. Një javë pas bastisjeve në këtë ministri dhe pronat e shefit të saj Fatmi Limaj, kryeministri i vendit Hashim Thaçi në një intervistë dhënë Radio Televizionit të Kosovës, tha se nuk ka asnjë informacion apo dëshmi të ofruar nga Uleksi që sipas tij nuk ka bërë asnjë paralajmërim për hetimet e tij. A e cilësoj këtë si një porosi të keqe për institucionet e Kosovës, ndërsa kundërshtoj posaçërisht mënyrën e ndërhyrjes në Ministrinë e Transporteve, duke cilësuar atë marketing të panevojshëm. Kryeministri Thaçi tha se nuk ka asnjë dëshmi për keqpërdorimin e ministrinë e fjalën, ndërsa kritikoi shefin e zyrës civile ndërkombëtare Peter Faith për shkak të paralajmërimeve që kishte bërë për mundësinë e ndryshimeve në qeverinë e zotit Thaçi. Ai tha se nuk është në mandatin e zotit Faith dhe askujt tjetër përpos organeve përgjegjëse të kryejnë drejtsinë dhe sundimin e ligjit në vend. Të mërkurën e kaluar, policia e misionit të Bashkimit Evropian kishte kryer një varg bastisjesh përfshirë edhe zyrat e Ministrisë së Transporteve dhe Postit Telekomunikacionit, si dhe pronët e familjes së shefit të kësaj ministrie Fatmi Limaj. Zyrtarët e këtij misioni thanë atë botë se hetimet ndëlidhen me disa tender për ndërtimin e rrugëve në Kosovë gjatë periudhës 2007-2009. Ministri Limaj tha se është i gatshëm të bashkunojë me drejtësinë, edhe një qëndrim i tillë sipas kryetarit të Parlamentit Jakup Krasniqi është dëshmi e qasjes së institucioneve të Kosovës në funksion të sundimit të ligjit. Por zoti Krasniqi kritikoi sot mënyrën e veprimit të Uleksit. Do thotë vetë deklarata e ministrit Lima që jam i gatshëm të përgjigjem çdo ftesë, çdo kërkesë që vjen nga organet e drejtësisë, që nga prokuroria, që nga hetësia, që nga gjysia. Mendoj që është një përgjigje shumë e qartë. Ne mendojmë që organet e hetësisë, qoftë të Republikës së Kosovës, qoftë Uleksit, kanë mujtë të ushtojë detyrën e vetë në mënyrë shumë ma civilizuse dhe nuk ka pas nevoj të kryet ashtu si që është kryer. Deklaratet e udhëzve të institucionve nuk janë komentuar nga zyrat civile ndërkombëtare, ndërsa zëdhënësja Uleksit, Kristina Herodes, në përmjet postes elektronike, tha se në parim sundimi ligjit duhet funksionoj i pavarur dhe pandërhyrje politike. Zhvillimet e ditët fundit sipas vëzhguesve të pavarur duket se shënojnë një periudhë përplasjesh ndërmjet institucioneve vendase dhe misioneve civile ndërkombëtare, përplasjet që në të kaluarën janë cilësuar si të mundshme për shkak të mënyrës së ndarjes së pushteteve. Zyra civile ndërkombëtare ka në mandatin e saj mbikëqyrjen e zbatimit të vendimit për statusin e Kosovës, ndërsa Uleksi mbikëqyrjen dhe mbështetjen e sundimit të ligjit. Por të dyja misione ndërkombëtare kanë autoritet ekzekutiv në fushat caktuara. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.